It's a great privilege to be here with you guys this afternoon. Thank you so much for having me. I really appreciated the invitation that you guys sent me. Faleminderit të gjithëve për këtë mundësi që të jem me ju sot, edhe është një privilegj I madh që të jem me ju. My topic for today is life stories as a way to leadership and values education. Pra tema ime për sot është histori nga jeta si një mënyrë për drejtimin dhe vlerat në edukim. My background is in language teaching. I think that this strategy is also useful for other topics. Sfondi im është në lidhje me edukimin që dhe kjo mund të na ndihmojë për këtë temë. And I'm going to start with a quotation from the Bible. Dhe dua të nis duke thënë një thënie nga Bibla. It comes from Amos 9:6 in the King James Version. Nga libri I Amosit nga versioni New James, King James. It is he that buildeth his stories in the heaven. Është ai që ndërton historitë e tij në qiell. Yeah, this Bible text is talking about God. Ky tekst flet për Zotin. And it says that God creates his own stories in heaven. Dhe thotë që Zoti krijon historitë e tij në qiell. But it also means that we can help him create our stories. Por gjithashtu do të thotë që ne mund të ta ndihmojmë për që ai të krijojë historitë tona. And I hope we can learn how to create stories here on earth. Dhe shpresoj që ne të mësojmë se si të krijojmë histori këtu në tokë. Now it seems that I'm not being, oh yeah. So, yeah. Did you see me moving the slides just to make sure that you guys are following me? A e pa që ndryshova slajdet? Okay. Yes. So, yeah, thank you. Just to make sure, because we had problems in the beginning, I wanted to make sure that you guys are following me. So, in the past, we had what we used to call meta-narratives. These were long stories we told about life. Pra në të shkuarën ne kemi narrativen që përdoret për historitë e gjata. I'll give you an example of a meta-narrative. Dhe do t'ju jap një shembull të kësaj. The story that Plato tells us about the cave. I couldn't hear, I'm sorry. The story that Plato, the philosopher, tells us about a cave. Do me thënë për historinë që Platoni ka thënë në lidhje me një vend të shkret. Shpellë, po, faleminderit. Do you guys know that story? A e dini këtë histori? Yes or no? Po apo jo? It is a story about prisoners that are at the bottom of a cave that were not able to see the sunlight. Bëhet fjalë për disa të burgosur që ndodheshin në mes të një shpellë dhe nuk kishin mundësi të shihnin dritën. And by that, Plato meant that we are never able to see reality. Dhe me anë të kësaj, Platoni donte të thoshte se ne nuk kemi kur mundësi të shohim realitetin. So that's a meta-narrative. It's a story that applies to life in a meaningful way.
Pra, kjo është pikërisht kuptimi i metanarativës që ka të bëjë me një histori që thuhet në një mënyrë që ka kuptim. But that time is past. Por kjo kohë ka kaluar dhe është e shkuar. Now in the present, people like short stories better. Por tani në të tashme njerëzit pëlqejnë më shumë modelet me histori të shkurtra. People are not so sensitive to symbols anymore. Njerëzit nuk pëlqejnë dhe aq shumë simbolet. So there has been a collapse of long stories. Pra, ka ndodhur një përmbysje e historive të gjata. They're no longer fashionable. Nuk janë më në mod historitë e gjata. There has been a fall of grace for long stories because people consider them no longer able to guide or shape our destinies. Pra, njerëzit nuk I konsiderojnë më historitë e gjata si histori që mund të formojnë destinacionin tonë. For that reason, specialists say that there has been a seismic change. Por gjithashtu ka ndodhur një ndryshim seizmik. So, here in my country, for instance, we just had elections. Does someone have a question? Because I can hear people talking. A ka dikush ndonjë pyetje? So we had elections here in Brazil. We just had elections. And we found out. Pra ne këtu në Brazil sapo bëm zgjedhje. And we have found out that people no longer vote in a political party because of their loyalty to it, but because of self-interest. Dhe kuptuam që njerëzit për shkak të interesit të tyre për vete nuk janë më shumë të fokusuar në politikë. And specialists say that now it is necessary to build an acceptable life story. Dhe e them këtë veçanërisht për të treguar një histori jetese të veçantë. They say that all leaders must tell an acceptable life story. Thuhet që të gjithë drejtuesit duhet të kenë një jetë të veçantë. And as teachers, we are all leaders. Dhe si mësues ne jemi të gjithë drejtues. So that means that we have to tell our own life stories. Dhe kjo të thotë që ne duhet të tregojmë historitë tona të jetës. And if possible, we have to help our students tell their own life stories. Dhe nëse është e mundur, ne duhet të mësojmë nxënësit tanë që të tregojnë historinë e tyre. Language teachers can do that, but all teachers can do that. Mësuesit e gjuhëve veçanërisht mund ta bëjnë këtë, por edhe mësuesit e tjerë. Sometimes I have a hard time moving my slides forward, so please be patient. Okay, so a leader's life story should be personal, but at the same time, it should be universal. Pra historia e jetës së një drejtuesi duhet të jetë personale, por në të njëjtën kohë edhe universale. A leader's life story should reveal a unique set of integrating ideas that help them make sense of all aspects of their work and life. Historia e jetës së një drejtuesi duhet të zbulojë një set unik që integron ide, që I ndihmon ata që të gjitha ato të bëjnë kuptim në të gjitha aspektet e punës dhe jetës së tyre. Because a leader's
life story is central to their capacity to lead. Sepse historia e jetës një drejtuesi është qendra e kapacitetit të tyre për të drejtuar. There is this author, Donald Miller, and he Është një wrote a autor, book called Blue Like Jazz. është një autor i quajtur Donald Miller që ka shkruar një libër që është Blue Like Jazz. Blue means sad. Blu do të thotë trishtim. Yeah, so blue like jazz means that, jazz music is a little sad. Pra, edhe muzika jazz është pak e trishtuar. And he says in his book Dhe në librin e tij ai thotë that the human heart uses the tools of reality to create elements of story. që zemra njerëzore përdor mjetet e realitetit për të krijuar elemente të historisë. And the human heart responds to climax in the structure of a story. Dhe zemra e njeriut I përgjigjes klimës në strukturën e historisë. So what it means is that when we tell a story, we touch people's hearts. Që do të thotë se kur ne tregojmë një histori, ne prekim zemrat e njerëzve. So what are the elements for an effective life story today? Për cilat janë elementet për të treguar një histori jete efektive në ditët e sotme? There are three elements that we must insert in our life stories in order to make our stories effective. Ka tre element që duhet t'i përdorim kur tregojmë historinë e jetës sonë në mënyrë që historia të jetë efektive. Specialists say that if we add these three elements to our life stories, then we can touch people's hearts. Specialistët thonë që kur ne përdorim këto tre element në historinë që themi, atëherë kjo do të çojë që ne të prekim zemrat e njerëzve. So the first element is individualization. Pra elementi I parë është individualizmi. So that means that I'm telling my personal life story, a unique story. Që do të thotë se unë po tregoj historinë time të jetës, një histori unike. The second element is scripting. Elementi I dytë është shkrimi. That means that my life story has to make sense. Kjo do të thotë që historia që e jetës që unë them duhet të ketë kuptim. It has to follow a storyline. Duhet të ndjek një linjë historie. And the third and last element is decontextualization. Dhe elementi I tretë është dekontekstualizimi. That means that I do not need to give all the details of my life. Kjo të thotë që unë nuk kam nevojë që të jap të gjitha detajet e jetës time. I should only give the details that are relevant. Por duhet jap vetëm ato detaje që janë të nevojshme. I should just point to very important aspects of my life if I'm telling my story. Në qoftë se tregoj historinë time, atëherë duhet të përqendrohem vetëm tek aspektet të veçanta të historisë time. So specialists say that there are multiple gains to be had from telling stories. Pra, nga kjo thënie thuhet që shumë fitime duhet të merren nga tregimi I një historie. I have a long quotation from this book titled Curated Stories. Kam një thënie të gjatë nga një libër që është Curated Stories. Curate a story means that I'm going to help someone write their own stories. Curate do të thotë që unë ndihmoj dikë tjetër për të treguar historinë e jetës së tyre.
That's what I'm doing now. Kjo është ajo që po bëj tani. I am curating the stories that you guys are going to write. Unë bëj atë që t'ju ndihmoj ju të shkruani historinë tuaj. And this author worries about the fact that the market dictates what most people are writing. Dhe sipas këtij autori, ai thuhet se stilolapsi është ai që tregon se çfarë duhet të shkruash. And she says that if I'm going to curate a story, if I'm going to assist you in writing a story, that means that I should not enforce oppression or confrontational politics or anything that may distract the reader from reading your story. Dhe ai thotë që nëse duhet të shkruash historinë tënde, atëherë duhet të përqendrohesh nuk duhet të përfshish faktorë të tjerë si për shembull politik, të cilët mund ta largojnë vëmendjen nga historia jote. So it is important to learn how to write a story, because when you do that, you don't yield to the temptation of getting involved in politics and in market or any one of these distracting trends that we face in life. Pra është e rëndësishme të mësojmë se si të shkruajmë një histori, sepse nëse mësojmë se si ta shkruajmë, atëherë nuk do shpërqendrohemi nga fakti për të përfshirë elemente të tjerë shpërqendruesi që mund të jenë politika. And this author also says that we need to reclaim storytelling as a craft that allows for the fullness and complexity of experience to be expressed, and which seeks to transform rather than reproduce global hierarchies and structures of power through movements for social change. Pra ky autor na thot se ne duhet të tregojmë historinë tonë si një mënyrë që na lejon për të shfaqur plotësinë dhe kompleksitetin e eksperiencës që duhet shprehur dhe e cila kërkon të transformojë më shumë se sa thjesht tregojnë hierarkinë globale dhe strukturat e fuqisë nëpërmjet lëvizjeve për ndryshime sociale. I would like to thank Restiola for being able to translate such a long quotation. I'm trying my best here. Please translate that to them. No, it's okay. A translator must translate. But not for myself. Okay, so it seems that you won't translate, and since I can't tell them in their own language, I'll have to abide by your decision. So let me mention another book. This book is titled The Storytelling Animal. Më lejoni që t'ju prezantoj me një libër tjetër që është në lidhje me tregimin e historisë, që është tregimi i historisë së kafshëve. Yeah, and this book says that storytelling is a fundamental part of human psychology. Dhe ky libër thotë që tregimi i historisë është një pjesë shumë themelore e psikologjisë njerëzore. That means that our mind likes to tell stories and it likes to hear stories. Kjo të thotë që mendjes toni pëlqen që të tregoj histori dhe të dëgjoj histori. And life stories are very important now because there is this notion that people can now speak to themselves. Në ditët e sotme është e rëndësishme që të
tregojmë histori, sepse kjo mund të nëpërmjet saj mund të tregojmë shumë gjëra. That means that people want to hear our personal testimonies. Kjo të thotë që njerëzve ju pëlqen që të dëgjojnë dëshminë tonë. There's another book titled Winning the Story Wars. Ka një libër tjetër që titullohet Të fitosh luftën e historinë e luftës. Pay attention at the subtitle to the book. Why those who tell and live the best stories will rule the future. Shikoni me vëmendje këtë që thuhet në libri. Pse ata që tregojnë dhe jetojnë historitë më të mira do të drejtojnë të ardhmen. And this book says there are different types of stories. Në këtë libër thuhet se ka histori të ndryshme. So the first type is what he calls Genesis stories. Dhe e para është ato që quhen historitë e fillesës. So let me describe this type to you. Më lejoni që t'ja u shpjegoj këtë titull. That's when you tell people how you started a movement, how you started something. Kur ju tregoni njerëzve se si e fillua një lëvizje apo diçka. You may have started a company. Mund të keni filluar një kompani. You may have started a church. Mund të keni filluar një kishë. You may have started a school. Mund të keni hapur një shkollë. So that's the type of story by which you tell people how you started something. Këto janë llojet e historisë ku ju mund t'i thoni njerëzve se si e fillesat e historisë. It can even be a soccer team. Mund të bëhet fjalë edhe për një grup futbolli. But you know, when you tell the story, you must show that you have a passion for what you started. Por kur tregoni një histori, ju duhet të tregoni që jeni të pasionuar për atë që filluat. Don't try to be the hero. Just tell them the passion that you have. Mos u përpiqni të jeni heroj, thjesht përpiquni të tregoni atë se çfarë ndodhi. The second type is what we call symbolic stories. Tipi I dytë janë historitë që I quajmë simbolike. That's when you compare your life story to a story in pop culture that people know. Kjo ndodh kur e krahason historinë tuaj me histori të tjera të shoqërisë që njihen. You may say something like this: my story is just like Michael Jackson's. Ju për shembull mund të thoni historia ime është si historia e Michael Jackson. Do you guys know Michael Jackson? A e njihni Michael Jacksonin? Have you heard of him? A keni dëgjuar për ta? It can be anyone in pop culture. It can be a superhero on TV. It can be a character in a Netflix series. Pra personi që do krahasoni mund të jetë kushdo nga shoqëria, mund të jetë dikush I famshëm në televizor apo një aktor I famshëm nga Netflix. Yeah. When you tell this story, you try to show that you belong to a world familiar to audiences. And because of that, you try to reference other well-known characters or situations. Pra, kur përdorni këtë mënyrë dhe e tregoni historinë tuaj duke e krahasuar me diçka të famshme nga shoqëria, atëherë ju tregoni se bëni pjesë në shoqëri. The third type is what we call documentary stories.
Dhe tipi I tretë janë ato që quajmë historitë dokumentare. That's when you tell people how your life has changed other people's lives. Dhe kjo është historia, mënyra se si mund t'ju thoni që keni ndryshuar jetët e njerëzve. You mentioned the impact that the things you did had on other people's lives. Për të treguar impaktin që ti me gjërat që ke bërë kanë ndikuar jetën e dikujt tjetër. So we have three types of stories, but we also have three modes of narrative, or three narrative modes. Kemi tre modelet e tregimit të historisë që përmendëm, por gjithashtu kemi edhe tre mënyra tregimtare. So you can tell a personal story when you talk about your birth, your marriage, your children, your religion, your occupation. You tell them about your personal life. Pra ju tregoni njerëzve për historinë tuaj personale duke përdorur këtë mënyrën personale të tregimit ku mund të flisni për lindjen, martesën, fëmijët, besimin apo profesionin tuaj. You can ask your students to do that, to write their own stories and tell details about the place where they were born, their families, their religion, the career that they decided to follow, things like that. Ju gjithashtu mund t'ju kërkoni nxënësve tuaj që të tregojnë historinë e tyre duke u bazuar tek lindja, familja, besimi. But there is a second mode, and that's the collective mode. When you challenge your students to tell the story of their city, their community, their neighborhood, their workplace, or something like that. Por gjithashtu ka një mënyrë tjetër tregimtare që dhe ju mund t'i nxjisni nxënësit tuaj për të treguar historinë e tyre bazuar tek qyteti, komuniteti, lagja apo vendi ku punojnë. And finally, there is the political narrative mode in which you talk about politics. Dhe së fundmi është mënyra politike ku historia mund të tregojë sipas sferës politike. For instance, you can tell your life story showing that you have championed a cause. Pra ju mund ta tregoni historinë tuaj duke treguar se ju keni kampion. Yes. So you try to defend a cause, you try to defend an idea. So if you tell that, that's a political narrative mode. Pra në momentin kur ju përpiqeni që të mbroni një rast apo një ide, atëherë kjo është mënyra politike të treguar një histori. And of course, you can mix these narrative modes, but you should always allow one mode to predominate. Dhe sigurisht që ju mund t'i bashkoni së bashku të gjitha këto mënyra të tregimit, por duhet të siguroheni që njëra prej tyre mbizotëron. Well, stories are powerful. Historitë janë të fuqishme. Success comes from storytelling. Suksesi vjen nga tregimi I historisë. Storytelling is part of a leader's vocation. Dhe tregimi I historisë është pjesë e tregimit të një drejtuesi. I dare say that storytelling is a leader's most powerful tool. Dhe tregimi I historisë është mjeti më I fuqishëm I një drejtuesi. There is another book called Interpretive Biography by Norman Denzing. And he gives us a very important concept. Gjithashtu ka një libër tjetër që quhet Biografia interpretative dhe
këtu jepen një koncept tjetër shumë interesant. And the name of this concept is epiphany. Dhe emri I këtij koncepti është epifani. So an epiphany is an experience that reveals a critical situation that alters meaningful structures in people's lives. Pra, epifani do të thot eksperiencat që zbulojnë situata kritike që kanë të bëjnë me struktura kuptimplota në jetët e njerëzve. Make it simple, an epiphany is a life crisis. Për ta bërë më të thjeshtë, epifani është një krizë e jetës. Yeah, but it's not simply a life crisis, but it's a life crisis that show you something. You come out of that crisis with more wisdom, wiser than before. Por jo vetëm nuk ka të bëjë thjesht me tregimin e një krize të jetës, por ka të bëjë dhe me tregimin se si pas kësaj krize të jetës ti del akoma dhe më I mençur. So let me give you a few examples of epiphanies. Më lejoni t'ju jap disa shembuj të epifanisë. It can be a ritualized event. Mund të jenë ngjarje të ritualizuara. For instance, your wedding, Për shembull, dasma, or your baptism, or your graduation from college. ose pagëzimi, ose diplomimi juaj nga universiteti. It can even be daily situations that acquire meaning in time. Ose mund të ketë të bëjë dhe me situata të përditshme që kërkojnë kuptim me kalimin e kohës. So, for instance, we have major epiphanies, which are those which interfere in the whole structure of a person's life, causing important ruptures or changes. Kemi disa tipe të epifanisë, që është e para është epifania e madhe, që ka të bëjë me gjërat që ndërhyjnë në strukturën e plot të jetës së një njeriu, duke shkaktuar ndryshime të rëndësishme. I'm going to give you an example of a major epiphany in my life. Dhe do t'ju jap një shembull të një epifanie nga jeta ime. Something that happened to me in 1969. Diçka që ndodhi në vitin 1969. I have a picture of myself here. I'm this boy here on the picture. Kjo është një pikturë e ime dhe unë jam ky djali I vogël këtu në fotografi. This was later than 1969. I don't have a picture from 1969. Kjo është një foto e fotografuar pak më vonë se 1969, pasi nuk kam një foto nga ky vit. In 1969, I was 6 years old. Në 1969, unë isha 6 vjeç. My mother was very sick in the hospital. Mamaja ime ishte shumë e sëmurë në spital. And my father tried to get help from a voodoo specialist in order to bring her out of the hospital. Dhe babai im u përpoq që të kërkonte ndihmë nga një specialist për ta nxjerrë atë nga spitali. Yeah. This man that he tried to get help from was a wizard, a witch. Okay? He was a spiritualist person. Dhe pikërisht personi që babai im kërkoi ndihmë ishte një drejtues shpirtëror dhe ishte shtrik. Magjistar. Po. Yeah, and he told my father that for my mother to get better from the hospital, his
firstborn had to take a dead chicken at midnight and place it under a bridge. Dhe ai sa babai tim që në mënyrë që mamaja të dilte nga spitali, djali më i madh duhet të merrte një pul të ngordhur dhe ta vendoste poshtë një ure. I was the firstborn. Dhe unë isha I parlinduri. And my father told me to take this dead chicken at midnight and place it under a bridge. Dhe babai im më tha që ta merrja pulën e ngordhur dhe në mesnatë ta çoja poshtë një ure. The closest bridge to my home was 4 kilometers away. Dhe ura më e afër nga shtëpia ime ishte 4 kilometra më tutje. And I had to take that dead chicken that my father has just killed, and I had to carry it for 4 kilometers until the place where I was supposed to put it under the bridge. Dhe unë duhet ta mbaja këtë pulën e ngordhur që babai im sapo vrau dhe duhet ta mbaja për 4 kilometra për ta çuar tek ura më e afërt që ndodhi. I was very afraid. Unë isha vërtet I friksuar. But while I was going, I was not so afraid because I had company. I had the chicken. Por gjatë rrugës nuk isha edhe aq I friksuar për shkak se nuk isha vetëm sepse kisha pulën me vete. I was more afraid when I was coming back. Në fakt më I friksuar ishte kur po kthehesha. Because the chicken was no longer with me. Sepse pula nuk ishte më me mua. And this episode changed my life. Dhe ky episod ndryshoi jetën time. For many years, I was not able to communicate well. Për shumë vite unë nuk mund të komunikoja mirë. I was very shy. Isha shumë I turpshëm. And I avoided making contact with other people. Dhe gjithmonë e shmangja rastet ku duhet të takoja njerëz të tjerë. I would say that this was the most terrifying experience that I had in my childhood. Mund të them që kjo ishte eksperienca më e tmerrshme që kam kaluar gjatë fëmijërisë time. And it took me several years to overcome that fact. Dhe mu deshën shumë vite për ta kaluar këtë gjë. So that was a major epiphany for me. Dhe për mua kjo ishte një epifani madhore. But there are also what we call cumulative epiphanies. These are reactions to a series of events. Gjithashtu ka dhe epifani të tjera, siç është ajo kumulative që ka të bëjë me reagimet ndaj një serie ngjarjesh. We also have minor epiphanies, which are those who result from tensions in a relationship, those which result from tensions in a relationship. Dhe gjithashtu kemi epifani të vogla, të cilat janë ato që rezultojnë nga tensioni në një marrëdhënie. And finally, we had redefined epiphanies, those which resignify past events. Dhe gjithashtu kemi epifanitë e ridefinuara, të cilat janë ato që kanë të bëjnë me ngjarje të kaluara. Yeah, and let me see here. Oh yeah, so it's minor epiphanies and redefined epiphanies. The PowerPoint is wrong here because it's saying redefined twice, but it should be minor epiphanies and then redefined epiphanies.
Pra këtu në PowerPoint-in del pa gabim dhe dalin të dyja njësoj, por duhet të jetë epifani minore e fundit. I could tell you examples of all those types of epiphanies, but we do not have time for that. So I'm just going to give you an example of a redefined epiphany. Mund t'ju thosha shembuj për të gjitha këto lloje epifanish, por për shkak të kohës do t'ju them vetëm një shembull. So a redefined epiphany is when you have an epiphany which resignifies past events, okay? Pra kemi të bëjmë me epifanit e redefinuara, të cilat kanë të bëjnë me këto histori të cilat përfaqësojnë ngjarje të kaluara. In 971, I was 8 years old. Në 1971 unë isha 8 vjeç. And that's the year when my father told the family that he was leaving, that he was going to go away and that he would never come back. Dhe kjo ishte edhe koha kur baba im I tha familjes sime që ai do largoj dhe nuk do kthehej më. When he said that, and Dhe when kur he ai left, kur e tha këtë dhe u largua, I said to my mother, "Don't worry, Mom. Now things will be better for us because I'll take care of you." unë I thash mamas time mos u shqetëso, sepse tani gjërat do jenë më mirë sepse unë do të jem me ty. And when I look back at that event, Dhe kur e kujtoj këtë ngjarje, that's the time when I realized I could be helpful to my family. kjo është koha kur unë e kuptova që mund të ndihmoja në familjen time. We were very poor here in Brazil. Ne ishim shumë të varfër këtu në Brazil. And that's the moment when I decided that I was going to support my family. Dhe ky ishte momenti kur unë vendosa që do ta mbështesja familjen time. And when I look back, I feel that that was the moment when I became a man. Dhe kur kthej kokën pas, mendoj që ky ishte momenti kur unë u bëra burr. Maybe I didn't have that feeling then, but I have this feeling now. So I actually redefined what happened to me in a climatic moment of my life. Dhe mbase gjatë asaj kohe nuk e kisha kuptuar këtë gjë, por tani e di dhe pikërisht kjo është momenti kur unë ripërkufizoj diçka që ka ndodhur në të kaluar. And that's why we call it redefined epiphany. Prandaj dhe kjo quhet epifani e ripërkufizuar. Okay, so when I tell my story, the most important element is the epiphany. Dhe kur tregoj historinë time, ajo që është më e rëndësishme është epifania. So I have to select epiphanies that I want to tell to the public or to the reader or to whoever is going to read my life story. Pra unë duhet të zgjedh epifanit që do të përdor në historinë time që dua që të lexohen nga të tjerë. So in order to treat those epiphanies right, I must decide to include 4 elements in my storytelling. I have to give an account of the epiphany, an explanation for it, a description of it, and an assessment of it. Pra në mënyrë që ta përdor në mënyrën e dur epifani, atëherë unë duhet të sigurojmë që të përdor 4 elemente rëndësishëm gjatë tregimit të historisë, që janë fillimisht llogaria, më pas shpjegimi, më pas përshkrimi dhe përfundim. And
when I include those 4 elements, they must be followed by 4 ways of treating them. Dhe kur I përdor këto 4 elemente, atëherë këto duhet më pas të shoqërohen nga disa karakteristika të tjera. So I must ask the right questions. Unë duhet të bëj pyetjet e duhura. When I give an account of an epiphany, I have to answer the question, what happened? Dhe kur jap llogarin gjatë një epifanie, unë duhet të përgjigjem pyetjes çfarë ndodhi. When I give an explanation for the epiphany, I have to ask the question, why did it happen? Dhe kur bëj shpjegimin, atëherë duhet të jap përgjigje pyetjes pse ndodhi. When I give the description of the epiphany, I have to ask the question, how did it happen? Dhe kur bëj përshkrimin, unë duhet të përgjigjem pyetjes si ndodhi. And finally, when I give an assessment of my epiphany, I have to ask the question, what were the consequences? Dhe në fund, kur gjatë fundimit duhet të përgjigjem pyetjes cilat ishin pasojat. For instance, let us go back to the chicken story. Dhe për shembull, duke ju rikthyer historisë me pulën. So the question when I give an account of the epiphany is, what happened? Pra pyetja e parë që do bëj është çfarë ndodhi. So what happened in my chicken story? Çfarë ndodhi në historinë time me pulën? My baba told me to take a chicken and place a dead chicken and place it under a bridge at midnight. Pra baba im më tha që të merrja një pulë të ngordhur gjatë mesnatës dhe ta çoja poshtë një ure. Why did it happen? Because my mother was sick. Pse ndodhi kjo? Sepse mamaja ime ishte sëmur. And my baba thought that she was going to get better if I did that. Dhe baba im mendoi që mamaja do shëroj nëse ai e bante këtë gjë. How did it happen? Si ndodhi? My baba cut the throat of the chicken, spilled the blood, gave it to me, and I had to carry it for several kilometers to the bridge and back home. Pra, si ndodhi është që baba ime vrau pulën dhe më pas ma dha mua atë dhe unë duhet ta mbaja për disa kilometra dhe pasi ta lija në ur të kthehesha sërish. And what was the assessment of the whole situation? Dhe cili ishte përfundimi I kësaj historie? I became introverted. Unë u bëra një introvert. That was the moment when I became an introverted person for many years. Ky ishte momenti kur unë u bëra një person introvert për shumë vite. And of course, there are other elements that we should add to the way that we treat the epiphanies. Dhe gjithashtu ka elemente të tjerë të cilët duhet t'i përdorim gjatë kohës kur tregojmë epifanitë. My slides got stuck again. Just a minute. Let me give you more examples, okay? I'm coming to the end of the presentation. Now we have to deal with the examples. Tani do japim disa shembuj dhe kështu po ja afrohemi dhe përfundimit të prezantimit. Barack Obama told his life story in 2004 at his convention speech. Barack Obama e tregoi historinë e tij në vitin 2004 gjatë fjalimit të tij. It is a fine story. Dhe është një histori e bukur. I won't tell it all
I'm sorry, I didn't hear. I won't tell it all because we have no Nuk, time. Nuk kemi kohë, kështu që nuk do ta tregojmë të gjithë historinë. But we know his story. It was a very successful story, and he became the president of the United States. Por ne dim historinë e tij edhe e dim që fjalimi i tij ishte shumë i suksesshëm gjatë kohës së tij si president. Donald Miller, the author of that book, Blue Like Jazz, also tells us his story. Donald Miller gjithashtu në librin e tij Blue Like Jazz na tregon historinë e tij. The book is about his life story. Libri është për historinë e tij të jetës. And he tells us that the most difficult lie that he had ever contended with was this, that life is a story about himself, or that life is a story about me. Ai thot që vështirësia më e madhe është që un kam pasur të bëj me këtë, që të kuptoj këtë, që jeta është një histori përreth meje. He was an atheist. He was very far from God. Ai ishte ateist dhe ishte shumë larg Zotit. But then he met this lady. Por më pas ai takoi një grua. And this lady started telling him stories. Dhe kjo grua filloi që t'i tregonte atij histori. And the stories she told him changed his life. Dhe historitë që ajo I tregoi I ndryshuan atij jetën. He became a Christian. Ai u bë krishter. And then he writes this sentence, which is very important. He says, the heart responds to conflict within a story. Dhe më pas ai tha këtë fjalin që është zemra I përgjigjet konfliktit që është brenda historisë. That shows us the importance of stories. Kjo na tregon historinë e rëndësinë e historisë. He became a Christian because of the life story of his lady friend. Pra jeta e tij ndryshoi për shkak të historisë që kjo zonja që takoi, pra histori që ajo I tregonte. My last example comes from Charles Bukowski. Dhe shembulli më I fundit vjen nga Charles Bukowski. He tells his story in a book called Mockingbird, Wish Me Luck. Dhe ai e tregon historinë e tij në librin e quajtur Mockingbird, Wish Me Luck. He was born in Germany. Ai u lind në Gjermani. His father was an American soldier. Dhe babai I tij ishte një ushtar amerikan. His mother was German. Mamaja e tij ishte gjermane. His father came to Germany when the United States conquered Germany during the Second World War. Dhe mamaja e tij erdhi në Gjermani gjatë kohës së luftës së dytë botërore. So when the war was over and when the occupation was over, the whole family went back to the US. Dhe më pas kur lufta mori fund, të gjithë familja u kthye në Amerikë. And Charles Bukowski never got along with his father. Dhe Bukowski asnjëherë nuk shkoi mirë me babain e tij. And he wanted to become a poet. Dhe ai donte që të bëj poet. So he left home. Kështu që u largua nga shtëpia. And he had all sorts of, crazy jobs, all sorts of very bad jobs in his life. Dhe ai provoi të gjitha format e punëve jo të mira gjatë jetës së tij. And it was only just before he died
that he became a world-known poet. Dhe vetëm pak kohë përpara se ai të vdiste, ai u bë I famshëm si poet. And I want to quote this section of the book again. I know it's a long quotation, but it's my last quotation. And I think it is very important to show you how powerful a life story can be. Dhe do themi këtë senin e fundit që është pak I gjatë, por që mund të na tregojë vërtet se sa I fuqishëm mund të jetë tregimi I një historie. So, Restiola, are you ready to help me? Yes. Okay. So, I'll go little by little because this is a very powerful quotation and I want people to be able to understand it well, okay? So I'm going to go Okay. slowly by very slowly. Yes. So, the nights you fight best are when all the weapons are pointed at you. Pra, netët ku ti mund të luftosh më mirë janë netët ku armët e tua janë drejtuar drejt teje. When all the voices hurl their insults while the dream is being strangled. Kur të gjitha zërat janë të drejtuara drejt fyrjeve, kur ëndra është duke u thurë. The nights you fight best are when reason gets kicked in the gut. Netët ku luftoni më mirë janë ato kur arsyeja largohet nga intuita. When the chariots of gloom encircle you. Kur I don't know this one. Tell me what the word is that you don't know and I'll explain it to you. I think gloom. Gloom is sadness. Okay. Kur karrocat e zymtësisë të rrethojnë. The nights you fight best are when the laughter of fools fills the air. Netët ku luftoni më mirë janë ato kur e qeshura e budallinjve mbush ajrin. When the hiss of death is mistaken for love. Kur puthja e vdekjes ngatërohet për dashuri. The nights you fight best are when the game is fixed. Netët ku luftoni më mirë janë ato kur loja është rregulluar. When the crowd screams for your blood. Kur turma thërret për gjakun tënd. The nights you fight best are on a night like this, as you chase 1,000 dark rats from your brain. Netët ku luftoni më mirë janë ato që në një natë si kjo, gjatë kohës kur ti ndjek shumë minj të errët nga truri juaj. As you rise up against the impossible. Ndërsa ngrihesh mbi të pamundurën. As you become a brother to the tender sister of joy and move on regardless. Gjatë kohës që ti bësh një vëlla për motrën tënde me gëzim dhe vazhdon pavarësisht kësaj. And I would like to encourage my Albanian brothers and sisters, my Albanian friends, the Albanian teachers, to tell their life stories. Dhe unë dua që të inkurajoj njerëzit shqiptar, mësuesit dhe të gjithë që të tregojnë historinë e tyre të jetës. And to encourage your students to write their own life stories. Dhe gjithashtu të inkurajoni nxënësit tuaj që të tregojnë historinë e tyre të jetës. You can do that in the classroom. Mund ta bëni këtë në klasë. Even if you don't teach language courses. Edhe në qoftë se nuk jepni mësim për gjuhë.
So thank you for your attention, and thank you, Restiola, for the beautiful translation. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen edhe faleminderit të gjithëve. And thank you so much.